Përshëndetje nderuar miq, mirë se vini në kafenë së dielës. Gjatë kësaj periudhe kemi folur shumë për futbollin. Ndoshta kjo edhe për shkak të kampionatit evropian të futbollit, por mbi të gjitha edhe për përfaqësimin tepër dinjitos të kombëtarës sonë. Por nëse do të flasim për kombëtarën, duhet kemi parasysh kontributin dhe rrugtimin e shumë futbollistëve, të cilët kanë qenë pjesë e saj dhe mbi të gjitha që kanë qenë në një farë mënyre edhe heronjt e brezave që kanë përfaqësuar. Unë sot kam të ftuar njërin prej tyre, një ish futbollist i kombëtarës, një ish futbollist më saktë i Vllaznisë, asaj që ndoshta ka dhënë edhe shumë kontribut në futbollin shqiptar, kështu që është një personazh që jam i sigurt që ka shumë për të treguar dhe ka shumë për të rrëfyer. Do të flasim për futbollin dhe jo vetëm sot, me ish futbollistin Fat Bardira që e kam sot në studio dhe që e falenderoj natyrisht që ka pranuar ftesën time për pi një kafe ja kështu. Nuk e di si keni marrëdhënien me kafe në mëngjes, po. Ishte mësi sigurisht që kafe është gjëja e parë që kena kontakt.